Drejtori i tatimeve Cenoklosi ka toleruar kompanin Integrated Energy që të akumuloj 5 milion euro taksa të papaguara gjatë kohës që administrohe i nga privatët. Nga një dokument zyrtari, drejtorisë për gjithshme të tatimeve evidentohen detyrimet e papaguara që koncensionari inceneratorit të tiranës ka lën në shtetë. Si pas dokumentit, këto detyrime janë akumuluar në vite, kryesisht në formën e tatim fitimit dhe të vëshës papaguar. Në prill të vitit 2023, atimet e drejtuar nga Ceno Klosi dhe kompania Integrated Energy kishin nënshkruar një marveshje për shlyërje në detyrimeve me këste. Kompania kishte 5 milion euro borgje të prapambetura dhe si pas marveshjes, pagoj 20% të shumës me njëherë, ndërko shqo jo, pjesa tjetër e detyrimit do të shlyhej me këste mujore. Frika ekspertve për marveshje të gabuar nga Ceno Klosi u vërtetua pasi në korik të vitit 2023, kosti nuk u pagua, ndërkohë që në muajnë pasardhës, në një gusht, kompania u sekuestruan nga spak dhe u vendos në në administrim shtetëror. Tatimet paralajmëruan blokim të logarive, por kur kompania u morë në nën administrim nga shteti, në logarin e saj u gjetën vetëm 200.000 lek dhe më pak se 1.000 euro. Ndërkohë, burime nga jetimet bëjnë të ditur se për klosin, janë zjeruar jetimet edhe lidhur me mënyrën se si ka administruar emërimet brënda drejtorisë të tatimeve, duke quar pagar 15 inspektor të etatimet VIP. Ekspertët thonë se drejtori i përgjithë shëmë ka të i kaluar kompetencat e veta duke shumë fishuar numrin e shkeljeve ligjore dhe duke kontroluar administratën tatimore për të i ligjit.